Një 60 vjeçar humbi jetën mbrëmjen e së martës në Shkodër pasi zjarri përfshiu një banesë private. Gjarja ndodhi pranë urës së Bunës ku banon komuniteti Rom në këtë qytet. Si pasojë flakëve, ndroi jetë kaplan Nasufi. Dëmtimet të shumta nga zjarri ka marrë edhe bashkëshorti i tij, 59 vjeçari, i cili ndodhet në Tiranë për mjekim më të specializuar. Banorët pretendojnë se autoambulanca dhe zjarfiksja kanë bërritur me vonesë. Ambulanca ka ardhur me vonesë, policia ka ardhur më shpejt. Se nuk ta vjen ambulanca kur të të ven. Sa he që i marri. Sa fis ka ardi në kefe me policë. Ata kujtonë se njëzit po tavën. Da fis ka kanë ardhë bashkë me policë. Ambulanca ka me vënesh. Kur doli aja, shikoj një flake e madhe, katastrofë. Kur them katastrofë, katastrofë. E shoj që e pashë nusën e titi, shë e dje komplet. Prit ambulancën, tu marrë ta njëzit me telefon, që shtek ambulanca, masi ambulanca, nuk di që atë them. Për policin, faleminderit, për atyre kanë ardhur shumë shpejt. Drejtori i Spitalit të Shkodrës, Senad Halluli, thotë se ambulanca ishte në vend ngjarje vetëm 7 minuta pasi u njoftua. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 22:45 dhe njoftimi nga qendra kombëtare e koordinimit të urgjencave, pra kur bëhet njoftimi fillestar, ka qenë në orën 22:46. Duhet dim sepse çdo telefonat lën gjurmë dhe në gjurmën e sistemit janë zjarr fikset ato që kanë lejmëruar sistemin e urgjencë për të vënë në lëvizje. Në orën 22:46, deri në mrritjen e ambulancës parë, janë konsumuar vetëm 7 minuta. Në lidhje me ngjarjen vijojnë hetimet për të përcaktuar shkakun e rënies së zjarrit që i mori jetën 60 vjeçarit.